Shtypi i sotëm ka rihapur temën e korrupsionit në Ministrinë e Transporteve, kur titullari i saj ishte Gaqa Apostoli. Sipas shtypit janë 900.000 dollar të përfituara nga shitja e skrapit për blerje nga hekurudha të një sasie vagonash për udhëtar. Për këtë shumë akuzohet ish-ministri, ndërkohë që prokuroria po verifikon dhe pjesëmarrje në këtë skandal të zëvendës kryeministrit Ilir Meta. Deputeti socialdemokrat Gaqa Apostoli prononcohet për TV Klan. Përmes televizionit tuaj do doja të shpreha keqardhjen dhe njëkohësisht indignatën time në lidhje me një shkrim spekulativ ku bëhet fjalë për blerjen e vagonave për nëpërmjet shitjes së skrapit dhe do doja në këtë rast të deklaroja sepse nuk ka asnjë marrëveshje të firmosur për këtë qëllim nga ministri Apostoli në atë kohë. Gjithashtu do doja të nënvizoja dhe të seroja opinionin publik që ekziston një vendim i Këshillit të Ministrave të marrë në vitin 1998 që i jep të drejtën drejtorisë përgjithshme të hekurudhave që të shes 15.000 ton skrap nëpërmjet tenderit ndërkombëtar dhe t'i përdori, domethënë, të ardhurat e realizuara nga shitja për të rinovuar teknikën e amortizuar të hekurudhave. Me këtë rast do doja të theksoja edhe një herë që emri Apostolit përsëritet si në median e shkruar dhe në atë elektronike me qëllime të caktuara, të sponsorizuara nga element dhe segmente politike të cilat duan të alargojnë vëmendjen nga problemet e vërteta të kontrabandës dhe korrupsionit, si dhe për të ulur imazhin e partisë ku unë bëj pjesë. Prandaj do doja t'ju falenderoja që më dhatë mundësinë të shprehem nëpërmjet televizionit tuaj.